Mjeftë të nxënësve, qofshin automekanikëve, qofshin salduzve, qofshin sektorët cilët e kanë pas tregun e punës të gatshëm në Gjermani, dhe ata atë rini e kanë tërjek. Pra, ata tashmë ndodhen në vend të Bashkimit Evropian. Dhe ne na duhet kjo çësje bashkë me qeverinë, bashkë me opozitën, gjithë bëjmë bashkë për mirën e Kosovës. Po shumë mirë që janë. Këtë proces po them që nuk pajtona me deputetën që tha vetëm me fjalë. Pra, me fjalën e duhet, është momenti për të reaguar qeveria me instrumentet duke fuqizuar sektorin privat dhe pagat sektorin privat. Sa i përket impaktit në ekonomi, unë mendoj që shumë më keq komë psu për liberalizimin e vizave të Kosovës, komë psu Shqipëria. Ka me psu. Po, ka me psu sepse turistat kosovarë, si do mas shtresa a mesme, nuk kanë më shku më në Shqipni, kanë më shku në Greqi edhe në Kroaci. Dhe të tëtë, kanë i pas destinim këtu vene që kanë standarde shumë atë larta. Impakti është zinxhiror. Tani, nëse ata shkojnë në Evropë për tjetuar, nuk do shkojnë... Ja, nuk do shkojnë gjithë. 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 Nëse ti po kanë me ik, kanë me dalë 200.000 që të rrashtë. Kjo e bitë që 200.000 që të rrashtë kanë më shqitë ma pak. Falë lutëm. Qa? Ti po thu që kanë me ik shumë njerë. Fjolla me ty edhe se ka dhe pyti nga janë studio. Dhe romja e konsumit. Po unë nuk menoj, në asnjë mënyrë dhe në asnjë rrethon që do të bie turizmi në Shqipëri. Për tre arsye. E para afërsisë, e dyta për shkak të hotele më të mira që ka dhe objekte më të reja, dhe për shkak të çmimeve. Mos harroni që në Shqipëri shkohet për shkak të çmimeve më të lira. Grecia dhe vende tjera nuk e konkurrojnë Shqipërinë. Kjo është tema tjetër, tema tjetër për ta diskutuar gjatë periudhës qershorit të Rushdit, do të jemi në kontakt edhe gjatë qershorit. Kam një pyetje që vjen nga një biznesmen në Gjermani dhe thotë është pyetje ndaj deputetes. Biznesmen kosovar në Gjermani thotë a ka informata se sa kompani kosovare ekzistojnë në Evropë, thotë si qeveri, thotë dhe duhet ta kenë qartë qeveria dhe institucionet se nëse vetëm 30-35% e këtyre kompanive thotë pranojnë familjarët e tyre në punë dhe nëse është kohë e shkurtër, edhe nëse është kohë e shkurtër, i bjen që vetëm në Gjermani të vinë mbi 40.000 qytetarë. Ka edhe një sugjerim thotë është kohë që mërgatat merret seriozisht për një strategji të përbashkët dhe të insistohet në politika dhe thot mbi të gjitha në punë sezonale, pra që të ketë një lloj injeksioni në ekonomi dhe jo të me një varfome të impaktohet ose të ndikohet në njërën se ditë në formë që qytetarët shkojnë atje dhe të kërkojnë në vendbanim për hershëm. Zonja Ujkan. Faleminderit për pyetjen, pyetje me vend. Normal që qeveria i ka shifrat dhe të dhënat se sa biznesmen kosovar operojnë në vendet e bashkimit. Kështu si biznese? Po, a ekzistojnë? A dihet shifra? Dihet shifra, sa janë, nuk mund të themi që është precize. Se ka unë parë, janë mbi 30.000. Po. Mbi 30.000 kompani në precize, Gjermani, por Gjermani e Zvicër. Po. Gjermani dhe Zvicër, 30.000 biznese? Mbi. Mbi 30.000 biznese? Edhe kjo nuk është që këta biznesmen kosovar që operojnë në vendet e bashkimit evropian nuk i kanë marrë si punëtor të afërmit e tyre në bizneset e cilat operojnë, përja që ka pasur rase në të njëjtin kohë që i kanë marrë, dhe në një periudhë jo të gjatë kohore ata janë kthyer prapë në Kosovë, sepse si familjar ti mundesh ato me prit një muaj dhe dy muaj ditë atë dhe mi ofru të gjitha të mirat dhe me prit si musafir atë, po pas dy muajve ti kemi dalë në shpinë tonë, në banesën tonë, kemi pagu taksat të cilat je i obligu ndaj shtetit në cilin të jetan, dhe në fund të muaj të shetë që sa para do të mbesin ty kur je në Gjermani apo në Zvicër, dhe sa para do të mbesin edhe në Kosovë, sepse njësin, si kurse ka në Kosovë, inflacion ka edhe në Gjermani dhe në të gjithë botën. Kështu që është një proces afektus zinxhiror. E qarë, po këtë shifrën që e përmendin, nëse i bjen kështë 20.000 mund shkojnë vetëm Gjermani, atërë... Nuk besoj që mund të ketë drejtë. Sepse deri më tash, se cili prej neve këtu si qytetari i Republikës Kosovës, ai që ka pas dëshirë dhe ka dashur që të shkojë dhe të provojë për një jetë më të mirë në vendet e bashkimit evropian, e ka realizuar deri më tani. Unë deri më tash nuk kam pa një qytetar të vetëm që ka thonë që nuk kam mujtë me shku, ndoshta është refuzu viza për herën e parë, por herën e dytë ose të tretën e ka siguru një të tjilë. Nuk mund të temi, jo, ka, unë nuk duat potencaj edhe rrugët ilegale me cilat kanë ndjekur, sepse nuk duat të dëgjohet diçka nga goja ime, po duhet të kuptuar edhe pozicionet tona, se qka përfaqësojmë dhe se qfar mesajë duhet të interpretojmë nga këtu, përja që duhet ta kemi të qarë që
nuk qëndron ajo që do të ketë një ikje masive, sepse u tha dhe ma herët që këto vizitat dhe shkuarjet në vendet përendimore duhet marrin dhe të bëhen krahasime në periudha të ndryshme kohore, sepse nuk mund të themi se kur ka ndodhur liberalizimi i vizave në Republikën e Shqipërisë dhe asaj të Maqedonisë Veriore, atëherë nuk ka pasur një lëvizje të madhe, sepse edhe kushtet edhe standardi jetësor ka qenë më i ulët dhe nuk e kanë pasur luksin qytetarët që të dalin dhe të bëjnë vizita. Dhe kjo shkon pikërisht në një tek që do të ketë një përqindje më të lartë si të qytetarëve që do dalin jashtë. Dhe mund të themi edhe që nga pandemia e tutje e kemi pasur që ka pasur një krizë dhe nuk kemi qëndruar mirë edhe me financa, por asnjëherë më parë nuk ka pasur lëvizje më të madhe të kosovarëve. E kemi pasur ato kolona të mëdha qysh në vendet bregdetare, po ashtu edhe në ato evropiane. Unë mund të them me përgjësi të plotë, sepse edhe nga moshatarët e mi, ku tash e përcillim në përjetë sociale njëri tjetërit, nuk ka ditë që nuk shënim bashkë moshatarë timin që nuk del në Evropë dhe nuk vizitën një qytet të ndryshëm.